9 vendet më të mira për të parë dritat e Krishtlindjeve këtu në Detroit. Fryma e sezonit shkëlqen me gjithë në Moto Townin, ekraneve zulluese në gjithë qytetin. Pra mblidhni dhe sillni familjen për të parë kujtime dhe traditat e festave. Shfaqja Big Bright Lights nga ora 17 deri në mesnatë datën 21 janar. Rrugët e downtown Rochester shkëlqen me gjitha dritat e ndryshme të shumë gjyshme të mbuluar mbi çdo ndërtesë për 16 vitin rradhas. Të vit do ketë mbi 1.5 milion drita që shkëlqejnë në rrugën kryesore, ku çdo dyqan do të marrë ngjyrën e vet. Shumica dyqaneve janë të hapura nga hëna deri shtunën në orën 21. Shëtitja e pushimeve në Canterbury në fund javë deri më 23 dhjetor. Por jetoni një vend të mrekullive dimrore në fshatin Canterbury në 1 milion drita të shëndritshme. Takoni dhe përshëndesni personazhet e preferuar të festave si The Green and the Elves, dhe këndoni së bashku me këngëtarët profesionistë. Nentet e pushimeve në Greenfield Village në fundjavë do të kenë deri në 28 dhjetor. Ktheoni pas në kohë për të festuar Krishtlindjet si ditët e dikurshme. Venerë ndriçojnë shtigjet ndërsa këngëtarët këndojnë melodit e tyre të gëzuara për gjatë 80 hektarëve të fshatit. Mësoni rreth traditave të vjetra ndërsa eksploroni secilën prej shtëpive historike. Magic of Lights, teatri muzikor në Pine Knob, do tjetë çdo natë deri në 30 dhjetor. Utoni në përshfaqjen verbuset të dritave dhe ngjyrave me gjithë komoditetin e makinës suaj Mira Drita përfshin çdo kalorës duke sjellë në jetë historitë famshme të pushimeve me teknologjinë më të fundit LED dhe projektimin. Shesh patinazhin në Campus Martius çdo ditë deri në 1 janar. Lidhni ato lidhëse të rrëshini për rreth me shkëlqimin e gjithë ndërtesave të larta të qendrës së Detroitit. North Lights Beacon Park del me gjatë Beacon Park po kalon një ndryshim magjik dimror të ftuarit. Të gjithë moshave ftohen të ndalojnë në çdo kohë gjatë orëve të parkut gjatë gjithë sezonit për shijuar bukurinë e instalimit të dritave të veriut. Dritat e egra të kopshit zoologjik do të jenë në net të zgjedhura duke filluar nga ora 17 deri më 7 janar. Miliona drita LED do të mbështillen, do të shkëlqejnë pemët dhe ndërtesat e famshme kopshtit zoologjik që paraqesin skulptura me dritë të mëdha se sa jeta e kafshëve nga gjithë bota. Erë këtë vit është tegu i magjepsur që kalon mysafirët në një plus zhytës me drita. Biletat paraprake fillojnë nga $17. Programoni dhe rezervoni këtu pra në Winter Wonder Lights në Meadowbrook Hall, net të zgjedhura deri më 30 dhjetor. Zbuloni makinë dritave dhe të zërit ndërsa shëtisni në përterenet jashtë kësaj prone.